Bledi bën deklaratën e Fordeas, ka ardhur deri këtu me jarg dhe me skuflliqe. Bledi ka bërë një koment të fort në lidhje me lojën e Deas brenda shtëpis VIP. Si pas ti ajo ka ardhur deri në këtë pik si kërmili, vetë me jarg dhe me skuflliqe. Ka ardhur si kërmili, ka ardhur me fuqit e tua, me forcën tënde, por ka ardhur si kërmili, me jarg dhe me skuflliqe, i tha i Deas. Ti the ke ardhur si luftëtare, je vetmja fort këtu, mos i ndrysho fjalët, se dukesh i paqëndrueshëm, i kthehe Dea. Këto ti ka thënë Olta, mos i ngatro komplimenta të lutem, nuk kam qef të bisedoj me ty, ja ka kthyer Dea. A hape debat, nuk je aftë të përballesh, ti nuk je përballur kur në për debate, ja kthen ai.